Festa e Pashkëve përkoni dhe me një tjetër ditë veçante e traditë të fshatit Nart, karnavalet e Nartit, të cilat nisën të dielën e Pashkëve, mblodhën veç banorëve të zonave përreth, edhe qytetarë të Vlorës apo dhe pushues që kanë përzgjedhur se destinacion këtë fundjavë. Kostumet tradicionale të zonës, si dhe veshje të ndryshme simbol të kësaj dite dhe maskat, kanë shoqëruar aktivitetet, të cilat zgjasin për 3 ditë. Këto janë kostume tradicionale, kryesisht të veshja që kam unë është për meshkuj, por kishet edhe për femra në qofse dhe të maskosh. Është një tradit shumë e vjetër, kjo nga stërgishëri tanë, dhe këtë tradit nuk duham ta umbasim. Karnavalet e Nartës datojnë në vitin 1808, vit në të cilin banorët thonë se është ndërtuar dhe kisha e fshatit. Karnavalet janë kthyer në një traditë për zonën, ndërsa kostumet dhe vallet tradicionale janë përcjell brez pas brezi.